momentin që do duhet mbylleshin të gjitha qendrat e votimit, një përplasje e rëndë ka ndodhur në Tiranë pranë një zyre të shkolla Petronini. Partia Demokratike pretendon se ka zbuluar një zyrë informale të Partisë Socialiste, e cila ishte pa loguar dhe shumë pranë qendrës së votimit. Aty ka pasur njerëz me laptope dokumente të cilët janë larguar me vrap. Në zyrë shkoi më pas Erion Braçe, duke pretenduar se kjo ishte zyra e tij elektorale. Kjo solli përplasje dhe tensione mes Belind Klliçit, Tedi Blushit dhe Adriana Kalas me socialistin. Më pas policia rrethoi zyrën dhe mbërritën oficer të policisë gjyqësore, të cilët kryen verifikime dhe kontrolle. Pas më shumë se një ore nga zyra doli Erion Braçe, i cili u drejtoi gazetarëve një qese me kokoshka. Sipas tij vetëm ajo u gjet. Ai hodhi akuza se Partia Demokratike ka ngritur një strukturë për të penguar socialistët të votojnë. Është pjesë e një strukture të plot kriminale që ka tentuar 3 ditët e fundit të mbyllin socialistët në shtëpi, të mos lejojnë asgjë. E pyeta Belind Klliçin aty brenda, unë ty të kam prekur qoftë një votë vetme? Jo, asgjë më tha, u shpreh Braçe. Pas largimit të këtij të fundit, aty shkuan Belind Klliçi dhe Adriana Kalaja. Ata akuzuan socialistin Braçe se ka ngritur një zyrë për të tjetërsuar votat.